Jos, poți să duci înceapată în camionat not. Păi ce-a bătut baba din mine? Înțeleg în camion. Și vreau înțeleg în camion, ce-a camionat nouă, ce-și cum camionele le-au dat ăsta? Ai, ia spedi păr înțeleg în camion. Păi ce-și vei spedi înțeleg în camion, bră, eu așa ce meni nici și-mi zeze aici tâmpă, ce-și spedi? Aaa, atnat, ai tipi ce știi nimic ție? Cuș, cuș, șca, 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 ca cuș, cuș, ca cuș. Cărcuș, cărcuș, când nici ca tine vrem tu vul mi-o așa. Haide, eu aș calzăm, calzăm, cuș, ca nu știi mi-o din orină? A, păi de vrea, atâna ce gândi a fost mi-și cum e mor camionin me vrun cnei? Po? Ai tipi ce n-a dor zăi, e ca știi rinurin mi-o cuiva. Rinurin? Că cuiu, bine, a? Te lăni ce tine mi-o cuiu bine. Șoltă-ne? Bălă bine, mă sunt șurda, mă smate aș taș bal. Haide, de calză? A, de me poși ca cuiu, cer? Aleluia, bir, aleluia, papa. Hai, ce, ce bira ia pian iran ce pe neve? Nale, mă, mă, nale, nale, mă, nale. Ce-a ca, ce-a ca lidhje? Ce-a qëtë nërmek të për nime, a? Po normal që më shtire se ti të fryke me shku në ajte me sekretarin qilu në dasht me shku vend të je. Po, a? Që shpo du josh? Shumë mirë për drejtë, shumë. Josh, po shë zotën ka për frijat vedim. A, jam o stanin se në Facebook e kam. Ha, ka bërë fshije, posh zhudë fshije, josh. A, që e monal për bateris. Jo, jo, ki alo fshije, posh zhudë fshije, josh. Hajde, debir, hajde, qa për bëndë madhe. Ose bëndë madhe, vlak, i kësuj atje për ku me ditë kanë e s'po kësen për neve. Hajde, jap janë i ranë për dosat. Hajde. Në vërri po fsha, dyve. Jem, a një bogoti për ushtrime. Drejtar, qka bone? Qa po t'interesën be ty qa bona? Adje, mos të hena i sen gjep tyje që po mvej qabone, ha? Fol! Adje, mos po t'alëshojnë vizën ma letë pëse mvej t'ja. A po t'alëshojnë tomlin ma lira. Fol! Fol tash, fol! Dhe, që dhe më t'arë së gjuna, dhe. Jo, jo, bashkë po du me ditë qka për interesën këti qabona unë. Adje, me thonë që e kam shok, ju. Me thonë që mdë, së mdë se unë e janë zi jetën, adje. Bash, qëtu së pëndel barazimi ta man, ajde, pëse më vejt që a bone kë? Fol! Kur që heqë, vëllë? Së ti pëse fulle? Ani më samot, pra. Ajde, kur më së fol, mo? Isha shtrisa. Ajde, a i një bo goti, ajde për ushtrimet ashtë. Ja, ja, si jem goti, sa erdhëm. Sa erdhëm shtrim të arë, ala për gjumë shumë jam, a vitëm po. Ani, ajde, nës një kadal ka dalë e banë në goti se kina një shtrim sot, ajde. Po kadal brëse, lata, ala s'ka dalë në fush, mos jep zër. S'keni ma sot pun me latën, sot keni pun me mu, ajde se pra me kum po një andër, ajde me juve, e sot po du me testu bashkë, qëtu bashkë. Qëpar andër më rashtu? Ajde se ma vën, hajde bango i gati edhe shijun t'ana, hajde. Angelot, që kjo fatur është i supës Bonafite. Po? Kjo tjetra është e Globit, Angelan. Po? Që kjo është e shoferit e. Edhe një me agjilat, për mos me ta keqë shvizuk ta taksin, shoferim, po jam morim këjtëve telefonat, edhe tja instalojnë aplikacionin shoferim. Aplikacioni bën edhe në iPhone, si të që e ki, edhe në Android. Pa thu që bana? Po. O kërë që është të banje? Mirë. Edhe që kjo është fatura e postës Mekmek. Mirë. A po në nëshkrum tash? Jo. A po me ti që a po në nëshkrum? Po këtën fatura të klubit që duhet më në nëshkrum. Gjeshtë, po me do. Jo. Kjo që shkjev gjishën e gjithë në gjyre dhe të lapë me e po të gjishë. Po vynë në nëshkrimi. A në li, hetë se ma hunë, për nga, që më kohën në li, të se këtëri që i në apët li. Qërë e që përndet bre që ke? Koka e gjikotës. E gjikotës? Që përndet, që përndet? Thot. Zotri Latif Regjepi. Si pas ligjit L, thypër 4, me numër 334, parcela me numër të kadastres 34, thypër 12, në si përfaqe 10 ore, është polur pronë kontestuese nga pronari soj, Zotri Sabit Hoxha. Gjykata e Kosovës i jep të drejtë pronarit në fjalë, si dhe e tillë duhet të zbatuar. Të rënohet objekti në afat prej 7 ditësh, në të kundërtën do të veproj shteti. Ah, po që pas kam bjerë në Sabizja? Of course, pas në ditë. A kuptove letrën? E kuptove, e kuptove.
A njeri ka si bërë që sanë, njeri si nuk ka korrit, ko shku me pesha ka qunë gjithbe anë dreqi shpirtin. Për shtatë ty pa thamë, mos më basi mi gjesë dreqit hajë, me punu me lotën dhe me ngu lotën. Quve së të thirë ma jashën, për brez të kjerë, hëtë. Qunë dreqi sa bitë hamofë. Qërë ja është pasë një demë? A shpia jo të on lota? A je, jeme nuk është, a mo me porët mi e o mo qështu. Kjo është një sekretorit, për vedhe në klub, që që ka mo? E, a mo e lënë me bonit si shpia lot? Ve, jo është be. Për ty me qëti në kasafur, atin kohën ketë pasë një e dy jes, që të njëri qëtë ty, ti shkën e merë një brov dhejnë, se që e të vim për mëmitin që të lëme. Ue sa bit! Ue sekretor! Dil, dil! Ue sa bitau! O, hajde lot, mirë se vjen! Hajde urnani, hajde! Kujë njëri kesh? Hajde ullu lot, ullu, ullu urna! Ullu edhe ti josh, ullu! Qa po dhët lot? Pa nërë! Gëmë se s'kam shumë vakt! Hajde urna! Kështë të shpinë, ka qa mire paske ujdis! Po të shpaguhet njërë sa valot? Njërë sa valot, njërë. Qërë, këqërë, qërë marë këtë zërën e klubet e paske morë e paske pru këto, a? Mu pa doshlot, mu pa doshlot, se unë vyke, apëshe qa sistemin me rezervuar për ujitje që këmbo, tani më dëshke me palu e morë, atani kom harru me këti më këmë. Po edhe sistemin e ujitje se paske morë të klubet. Ja, këto vetë pa të bli. Kësh me ka bli vetë, ti ha? Hajde lot, sa të ule. Ngëm, mu më ka një letër për gjyqit. A të pëthej kemë marzu pjesën e stadiumit që është namën tanë. E di lot, nuk po ta tjetër rrugdolje. Unë e kesha ditë, unë mënova me bo një marveshe me ty, po ti s'ke i gatshë me bo marveshe. Kështu që, unë kështi më pështet për mure, edhe më desh pa tjetër me i kontaktu organet kompetente që janë. Unë e veç erë dhe sëtë me thonë, kap hekjat hamam gjyqje dhe se stadiumi nuk ba mërdru. Po, nuk ka problem lot, nuk ka problem e hekje, veç normal. Do t'me boni marveshe. Qa bon për jaush? A ti pak mrena beta marrë dhe datë mzajtë se o mërdhinga. A në në shkon, shko jo, shkon zë jo, shkon zë jo mrena. Ish pak ti mzajtë kom kjo. Hatë bajtë basëm shurda. Qfar marveshe? Eh, mirë pra, mirë. Ndëgjon, lot. Une po mendoj që na du të me bo një marveshje, një kontrat 6 mujore. Une me të alshu ty në shvizim stadiumin për 6 muj, edhe me bo kontratën na gjdo 6 muj. Po besoj që është një marveshje shumë e mirë, edhe une fitoj, edhe ti fiton, te e ki stadiumin nuk të prishin stadiumi, ma ndë tjetra kretë në fund tështë, e kom një kërkes e i përket kësoj marveshje, që 6 kurdisemi pos ti, 4 kon. Pse gjdo 6 muj mu në nëshu kontrata se së këptej? Po lot, gjdo 6 muj sepse me bo me talon kontratën afatgjate, ti mu më lërën për klubit, edhe në ku pëmbetem kërkon heq. Kështu që ma mirë, gjdo 6 muj, edhe në të kam ty nën kontrol, edhe kështu bojmë biznes. 6 kurdisje ti, a une? Jo, une 4 kurdisje ti 6, të më thonë, kjo është kushti im. E, ma sekretor, ma njëri i keq, për shpirtit të qëftë. E kam edhe një kusht tjetër, lo. Çfarë kushti paske tjetër, tash, hajde, qëtë kushte, ma ke gjithë ditën, qëtë kushte, hajde. Ja, bre, lo, te e din që unë jam kon korrekt me ty shumë, edhe kom pas respekt gjithë mund, bre. Po të na pëtë bimë si ju. Soj marveshe duhet mi ju bashkanëgjitë edhe rikëthimi im si sekretar në klub. Haj, zëti na, kërë ja. Ja, që të me këndizje, po, këto ja. Po mjën shumë kesh, lo, ta tërë s'ko marveshe. Nëse nuk rikthena unë si sekretar në klub, atër s'kemi marveshe. Edhe lot, e ki gjendjen shumë të keqe. Ti pedin shumë mirë që shlirimtarin, mosum kesh kuptuar, ti e ki djalin e sem, po nuk është i gatshëm me udhëheqje në klub.
E ke po qatë ka ndodhë që dy të lojtë fundit, se i ka më një informat atë lëtë. Ka shku keq e ma keq. Unë përbesoj që me rikëtimin tim kena me hisë punë ma përpara. Kjo është kushti im kryesor. Nëse rikëthejna si sekretari klubit, atër kemi më rëveshi. Jo, jo, ne e servim bagjerat lotë dhe të arzojnë stadiumin. Ka që është kjo punë? Shpjetit të qëfti, ha? O kry. Vesh dije që ka me të vro. Herë dhe kur dhe ka me të vro. Gjepa sjeti që e vro në kërpën. Ane, i vje momenti, i vje takiki. Ta shone për qatë moment, jetë hej. E pa të vro se lo. Josh! Hajtë nështë të dalë, pro ma vunë ka stadiume, vesh të kryjtë puni këmë. Sujtë më s'te ponë, shë. Mirë po, këmë. Ja shë. Nga një djemë, pro me këmë po një dokumentar e po du me testu së të bashkë, sa i në qëto. Tari, a ndër e dokumentar, ma herët fa këmë po ndër. Oj, palzin, a ndër amo dokumentar. Dhe që ashtu mdove tje, dokumentarë, nuk e di. Veq aty thëjke, ajde që s'munat me nga njeri pa e këqyr hapsiren, ajde. E jo tashti, ajde që a kini me bo? Kini me ullë kryte poshtë, mi këqyr kamët edhe me nga. Amo me nga shpet, kështu. Alla i leje të bajgare? Jo, mos jam të bajgare. Kush arrin me bo që aton, do me thonë hen atë, ajde që unë kështu si liber diqka, kur të ban diqka shumë, hen ta, ajde. Po, liber i genisë. Po, qatë, hajde ta shodë në kujtë të poshtë që një komë të dhe nga një shpejt. Pe ju edhe ju, sës jam vegele le jutja, pik. Tele bingo! Ani josh, që po thuti? Alla i lapet e për qapat vesa je. Jo ty belat. Shpe ju, po thamë për që të marveshin me sekretorin, që të dëk. Pse a bo në marveshja? Qyshbe ju, shë a bo në marveshja, pa tja kesh aty? Po në lotë hina mre në mundzej, se mëron gishtat për thëjsh. A tja unë drejt që gishtat, hë? Ti ju në të mora për që të farpune me më gjinë që të më këshilu në isen, ty të ngerë drejt që shkëve hina mrena. Kuku lotë po të nëzejt e kish pas mrena. Edhe në banjo kish pas nëzejt, plus dritarët i kish qelë punat nëzejtit. Pasënia, për tonat pasënia nga bo me porët mija. Bërë më se këzuft, kërë më se këzuft, ha? He, mërë jo është veteroni. A po të kujtuve të lajli që sajde i patëm zhvillu dhe aksione? A, lotë që s'pëm kujtuat, bashkë me sabedinim bile. Ku ngu i tremë të kone, dhaj, krejt, ha? A më ty t'ka ngu shumë, lotë, aj. Pa. Aj, ketë që o doshë ati në vezë mjallon komandën edhe aj t'ka kry punën. Shtini me komet, josh. Alaj, qësajte po s'jile t'i ga, alo? Qysh qësajte? Mal halë është, a? Po t'yve, në për t'vejra. Qysh, më që va banajt ashtë të? Alaj, lot, mën ke pas thonë me shku mi ka du që u kry ljufta, po... Unë kom harru. Qysh, t'rong të drejsh i bejosh. Hec, më shkuna të morëm njerin se gjina më stele unja këtu në mal. Hec! Ngo një djemë. Ta shti kini mu ko për durem. Adim... Kështu, qështu ka shmi atëhere në shkollë fillore, e di? Edhe, kini me nga qështu sprem. O, qëllimtar, ma zbretarit lutë në masemi tesho vla. Kjo është eksperimenti jem personal, e di? Kështu që kap në edhe nga një shpejt, hajde. Timtora, vëll me të rinë që dhe të kësha kënuna i kombe? Ban, rritit qështu. Hajde jo tjertë, nga një tashtë. Hajde nësë jam omës qërë si hotë. Am ke haru, apo t'bjen vend për mu. A je e lumtur, ti qysh je kon me mu. Bravo, Gjaka, bravo. Bejo, shë akon që sajtë t'i ka se pas ka ndërru të rejt. Pullot, këm t'u këto për jene. Që me kje që s'gëdoj me smelëshu zona se janë ma tësë e dejnë fytë në fshinë. Shuj datë? Ja, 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 ushe, pas kanë shu pëzitën. Pas kanë shu pikën, pas ka jetë për jetë. Shuj? Vësa për dilë! Dilë! E këllë shumë pikën, a? Jo, sa bedini s'tarë shumë pikën kërë, heqë!
Sa vedin burri, pa je qëshia. Nalë, shka një desh jo kështu. Me ka njëni. Kata, sa vedin, heke dërën bjatuj. Prejt me kata se ljota jam në. Vez me joshen jam, jena on me të morë ty. Pa kan me leonu në këtu. Ja, nuk i nevuj mo, sa vedin me leonu të kërkan hit se ljufta u kry. O, lot burri, a do di qka e të fulla jo? Pa, kry luft, s'ka mo luft, tash ke shqiptar t'i ki demokraci, ke shqiptar shkojnë bojnë shëpinjë me disë shkupit. Ja, ja! Po, valoj! Josh? A ti nas më besa mua? Unë pëtë kalëzhe që lufta o kry, hetë se... O, lota me t'marë, ti son t'i kemi e kletë në shtratë butë, kemi më gnosh, tash e tutje mo nuk i nevoj me netë, hetë me neve. Papi, më shumë greqisat. Jo, me shumë greqisat, nuk o nevoj, e din mo për luft. Hec me neve ti, hajde, qëtë cëvë, hajde me neve shkujna. Hajde. Knej, hajde kushtë. A s'ka mikë ljuhë. Hajde, prej. Hani lotë, Allah hili kërë sësë që e luhët. Pa i ka ma shumë se në zetë jetë, pa? Shkaj të folë, me? Oh, Allah. A, na rasisht i romë që knejtë bëba kia ti edhe 20 vjetë i që mitë qëto. Hani osh, a kini mujtë me jetë ua, me vjetë ua, që kini punë të ahinë. Po. Krejt milionera e nago. Ja. Gjem, do me thonë kërka nuk kini me këtë eksperimentin te, ma di, do t'mi jopë halo ma shumë, ma di që me mërinj bashkë që ato që peduën e kështu. Di, shumë t'lëth jeni kondë sa diqka. Si dim t'orë, që kërë e ka pënë? Që një eksperiment me këta djemë të hebaj? Qërë eksperimenti mërë, bëj paske lodh djemë, t'i paske që shko kanë lodh, gotin të dekjen. Një farë eksperimenti edhe me nga me kryte po ushtë, ta na më ka përdore, shto si në shkollë fillore dhe me nga sprint, shto drejtë. Nale këtë eksperiment, shko një vesh në diqka, vesh në diqka se edhe ftoftërs, hesin merë një jokin. I gbre burë që anej se vëlloj i kalë dhe i lotë, sa i dvron me t'po këto. Ikë. Pas ka kalzu lota halo, sot u kon lota në shpitem edhe i na morë vesh. Ta shane, unë do t'jem prap sekretari i klubit. Po, unë do t'jem sekretari i klubit edhe po besoj që kena me vazhdu me t'njejtë i rritim që shkemi qenë dëri tash. Po, ajde për hajrë, ajde mërë për hajrë, urime sekretar, urime. Ajde mërë për hajrë, po kënga po mirë për. Yes! Ajde për hajrë. Falënderit shumë. Ta shane, do t'a kemi një energji të re, një organizim të ri në klub. Okej? Okay? Shërëntor, ti për këti momentit nuk i e kur gjon klub. O më rëvesh? Që se e lotë? Rëve djemë, bre. Hajde lotë, a mujte. Djem, qa bo që shkallu, të shumë një ngëni. Se di këna bon dhe rëkota të rejen klub, qa ki be stres? Unë e pëfulli. Se di këna bon dhe rëkota të rejen klub, unë e këmë bo marveshje sëtë me Sabit Epshin, ta shë tudio kjo është ta petë sekretar i klubit. Qa ki do ljem? Jo se di vë qëto, nga mejtë. E qësh me babove qëto? Ku ka penini? Original si formula. Hajt bobi të banë si formuli, veç kështë formuli a ljarë. Kuku, a përse, kjo edhe banë si formuli edhe konë. Hajt doli jam banë si ujvorë. Bravo, bobi, hajt ashtë si ujvorë edhe formula për masë ujvorës. Bravo, bobi, të original, rëqetët me ti qua. Nese, djemë, a zëu e kina edhe një prumje të re. Kjo që pesheni është bashkë lëftetori jem edhe Joshës. Kjo është Abedini, djollë Azgan. Kjo prej sët e tutje kam imbrojt gjyrat e FC Lotës si për tjerë. Që kjo që pesheni dy heri ka bo atentat Sali Berishës. A unë qashtu? Qashtu. Tëni me se ordje? Mirë të gjej. Kush janë të drejshën poshën? Sa beden, këta e në lejtor të mi. A den rrugës të kalzevone që e këm blini klub të futbolit, e këta e në futbolisat e mi. Tash, këta e tuti ti kimi pos kolik. Edhe, a pa të kujtuvet ato që e pa të mvrohet e pusht e prëni keq. A ta i... Po, që minë që ka pos. Dojnë cërbiko? Kush kjo? Po, sa beden, prit.
Pse, që tash është demokracia nase ju, nuk bani angete që t'lodhën e bukë. A zot jem, doje me prit mirë, se njeni deri me se do konë malë, kjo konë nevoj për habilitim. Pej luftes deri me stash o konë të pritam armikën, se jo osha jam, ka arru më shumë i kalzu që u kry lufta e kjo deri stash në malë o konë. Kështë që dohet me prit mirë. Lota bënd vispak, për? Have që për tërve set e dhe ditën e fort, punës lota për vispak, lota për vispak, qa mu me për tërve? Vispak, së tërve. Me gjithë respektin që kom për ty edhe në përkrejt veterante këtu, mësëm ka shkëpto lotë, po nuk ish dosht me qenë klub FC Lota ku i srehojmë veterant. Edhe, qërë me lotë gjeja me nëj vend tjetër, nëj punë dykon, se zbënd të me lotë? Pa pse e njëri keq, hajt! Po kurse frejën e veteranin tem, kanë pritin a i pinjel tonin, a? Po jo, bre, lose që, dhe ko ka plok, a s'ka refleksa për tjerë. Kush be plok? Sa beden, sa vet i ki? 18! Ja, pas ka mit moli, krejt. Po, nejse. Sa beden, hajde tash o ne, ty të prezentej me gëll. O, shqiptor veç. Po, hajde se shtash e sheti, hajde. Po, di kemë me Dim, që kë o tupi. Qa e që atje që e katëruri që peshe, e ko amnin gull ose purt. E, shka du të me bone? Pa që tashën e të kalëzaj t'u kejt, veç sobët. Veç pak se... Hidje stafit, hidje. Qashtë. Pro, kur t'i eshtin qatë gullen, qatë far katërurin që atje, kur t'i vjen armiku... Armiku? Pa, fove që ka sos t'lupta, lof, shka t'non se t'lupto. Je, kata, je, din, ju e se janë me që pomenin ti. Këtë lejtor tjerë, ata lejtor t'këndështorë. Aha, aha. Po, e kur t'vin ata lejtor tjerë, ata këndështore, ti dhe mon nuk ba me ilon me hi t'u bingull. Pa, ku janë ata? Kur vin? Kush? Këndërshori. Pa, je, je, nga ka dalë dime, shpak se... Lejtor tjerë vin kur luna futbol, na në herinave që ta qëtë. A pe din, kur kem luj, ata vin. Pro, që tëp, e konsideren si shko. Bon hini kën gull, dije që na ha drejqin a o këthejhin ata ape. Go, veç se unë kam problem me djathën dhe me shmajtën. Ti veç me gjesht pa banë qanina, e kopi unë, pak unë tharë problem, hiq. O kry, hajde ta është kalëzhe dhe se me tira. Hajde, vazhdojnë atjem. Në rritër veç pak se më ke ndollë në vij. Edhe ti, hajde më kënej. Qashtë, den, ape shesht e vija. Po jam të i popo që ki flamur dishka për ma prish, masi nuk është. Kjo është i ekipes. Gëm, kur del të upi qiknej, atë që del të upi jashtë, jashtë soj vije e thëjnë aot. E, tash, kur del të upi kënej, nese një lektori i uni e ka prejkë të upin, e të upi o dolë jashtë, i thëjnë korner edhe korner i këndështorit. Normal, e njehtë avlin, edhe kur këndështorit gjumë ka fusha e vetë që del të upi a nej, është korner i uni. Do me thonë, une të upin kënej vijes kur qysh më smelon. Jepet din, ti nuk i... Të bajnë këtu hes, të s'ki punktë, të ki punktë e gulli. Unë e veç dojla këtu pak me ta spjegu qysh janë regullat e futbolin. Aha, corner out. O sasë. A e mërëve. Qaja, bravo. Djemë, sa bedini është më ngushëm. Qka ti thamë unë e kjo veç amen e ko? A unë që është dhe? Topi se lunë. Hajde ta është kalëzit i testem. Hajde djemë. Kjo mes i fushës dhe më honë manë mesin që të s'ko heq. Tupi të qitet qëtët e që ke pika e bord, edhe fere bërt, edhe janë i sliuja. Oke, a qëfar orme ka mune? Jo, për jetë nuk i ku gjithë baj heq me ormo. Adin, u kry luft adin, nuk i mon ku gjithë baj me orme. Ta shë tu tje, ti ki të baj veç me të. Me, a, me trolozin kështë e ka këtime? Pa jo, pa jo, ti nuk e po ta fjolin tëp si tëp të luftës. Po që kjo tëp, dhe mon orme ajo tonë që kjo tëp. Oke. Edhe, sohër tjepet një gull, nash anej, nash ne gjithë mund luja e njës prej mesit futës. Që tash munësh me prejkë borin, mu ambient të pak me to, prejkë e lirisht. Muja? Po, prejkë, prejkë. Prejkë edhe tjetë, hajde më së më qëni, prejkë borin. Veç, kjo nuk oka si e molit. Je, këto më vizin pak ma shumë. Hajde tjetë të shkynemi. Din, që të une si trajner rri, kësoj thëjnë pankin ose bonk rezervit. Dhe më në leto që nuk me mishti informacijën të por, i leo rezervistat që të. Aha, do me thonë që të pimojsh rezervistat, ha? Po. A tankistat? Pa, ja vetin, nga e që të lotën e bu. Këtë nuk ko mo të baj heq kur gjëma me lu, ti vis me futbol ta që tutje. Futbol, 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 fuzbal. E, rezervista e thamë se nuk me mishti informacijën të por krej. Ata që e informacijën të por që janë të lujtë futbol. Nëse na jonë lëndohet ose nuk lunë mirë, kap e heki. Eshtë i njën për rezervës. Apo kur të? Që kjo është esenca? Ku e ka e qabre këtu? Në shpe.
Shpet kujna? Shpetaj që të sabet. Që shme shpetaj që të sabet, supa për na vide? Jënë dë supa dhe dë solca domotës, thashti përvoj belot. Që shme sabet që uen këtë sene? Pse për vijet bre burë? Jo bre lot, sështë. A bënëm një marveshe lot, thashtë, që me bo? Po bënë marveshe asat një, për nuk bënë me vijel. Po jo bre lot, se unë vishë thashti përvoj, nuk është taj sen. Adin, që në merën si është më smërzu stadiumi me vazhdu punën, a? Djem, hajde ta stërvisim pak dinin. Bravo, Sabedin, bravo, caja, caja. Djem, hajde më lene të pa të da një herë që shtë njëhet, jabani. Zhivko, hajde të, hajde. Qysh e kam lapidoren? Mirë është gjysh, mirë. Qysh pishke shë atë anija? Mirë, mirë, i ka po du muj, valla. Koj, koj edhe ti. Koj mëre. Këta e letë gëzimi. Unë babona gjesh. Ti, non. Unë babë, babona. Ja, ja, non, non, qëve të kovak. Ma vë unë babë të babë, ti një e kemi nejë në shpi. Gëm. Shkojnë e stash me morëm lapidoren edhe ty edhe për shkojnë se do mi bleti qka beberegjës. Pse mërë beberegjës? Se nëse o qik, qashtë do mja një emnin, a nëse o djoll do mja një emnin dualim. Edhe shkojnë e blinë e stash me i dhërodi qka. Djem, vazhdojnë e që shtë njetë se unë për kam pak pune nuk venuna. Po, lot, lot, bësëm përdo se e kom fi një konferencë për shtypë që tash. Pra pse njëri i kesë këtë irë konferencë për shtypë? Pa, thira me lot, thash për rikëthimin tem edhe nëse do në me prezentu litarin e ri, për tjerin e ri. Okri, hajtë e zvanuna shumë. Hajtë! Stim dorë, Bobit! Hajtë! Kuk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 
këtu në ordë. Do e lipit mi bledi qka, dhe nipit. Ja, vla, pa, bërlëge pa e bon. Së më ke prunë ma herët qëto, bab. E, lepidore, bobit, hajtë këshu, që mi blin, do e lipit. Që pu këshu në bab, se pas ka zgjede e bon, vla, këto. Po nuk u dasht me hargju veqë u shilat, nuk u dasht. Da, da, ma s'hama ti. Lepidore, a pa të ngan? Po, po, ngan. A pa të ngan mirë? Po, po, jena marrë vesh, edhe në kë. Qështë kona e huka? Se në bujnë hajgore ku si jetë, din me ty bujnë hajgore. E ko që ofensit kallit. Pa qaki, ahi, që po bosh nervës? E kam, e kam. E, kjo nuk dën, a on qështë e bobit? Po po, qështu i na marrë veshna. Së po këtoj, pse ma ke dhonë me zore, vlapra? Ja, se vesh me nevrome të mingjes nuk lohet marrë e që këni bo. I, fellë, fellë, fellë këtu. Ka, ka, bab. Që top e marrën e babë. Hajde bre. Pa ja bre babë, kjene kom për ty kje cuqëllë. Për bebë, në kom për ty. Av, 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 av. Që top e marrë babë pronë. Mon, bre, babë, se nuk janë këtë sene për ty, këtu janë sene të bebeve. Mon, bre, di ulljem, se na bon e hur, se nomin e vjetëve i ki. O heqo, babë, qëto për du? Më ljuj të kjo, më ka kom sene të bebeve. Fajle me pak vlotan. Qëtërimtar, nuk janë këtu për ty, këtu janë për Dua Lipin. Kur të bash dojtan shi a blin Dua Lipit, jo vetit. O heq, me kojt nonën, pa e bli qëto nuk heci për këtu me. Pa e s'ke dojtë, babet, hajtë se... Naj dhe tjetër dollum naj dhe naj nuk janë këtë popit për ty. Ngom, shlirim ta. Kime anë e ditë me mu, kime shku të kerët, atë janë karting. O he, që to pe duho, nuk dalë pi qëtuj pa më mabli. Shlirim ta, popit, mësë më banë e vazë ma shumë. Vec, shkën kërë, se më të atër e që, ik. E, mësë më thuj ti mo e, ka atërës që atër. Ka në pepe thunë që është? Ty. O, që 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 që
O, lart, më... Mani mërë, o, djerë, më... Rizit, më të anë, ha... Jo, jo, le, sens është kjo, ka rende infekt. Hajtë se përshme të këqyrën diqka. Ja, ja, të ati që që kime këqyrë se kam konferencë, mësën vënëni. Jësë t'in kem. Gjushu, lart, më së bë nërfaz. Kjo është a gjitha për ty? Pa të adresë, a ty për për të fritë bërejtë, a i gjion. Hajde, sa, nëllë bitë faksë. Nëllë, që që të mirë është. Mirë, këthëp nej. Shka u bovrë, shka u bovrë. Shka e në këto? Këto e në kamera, këtu jemi në konferencë për shtëp dhe informojmë shikusit për trejat e klubit. A, që e shatë më këshyshtë? Aja është gazetar, na bon pytjet, na i përgjizime. A, mujna me vazhdu? Po, që me njëherë, po... Te presim edhe pak, edhe lata tash të vjen. Sabet, a nuk jetë Fenikelia? Jo, kemi treja. Kemi do treja, për atë kemi thirë edhe këtë konferencë për shtyp. Tash vjen lata dhe i themi të gjitha. E dhe në shpak të vjen shtyp? O, hajde lotë, hajde. A vazhdojmë? Pa, vazhdojmë. Sabet e në qabonë? Qëtë, shumë. Alio, alio. Alio, alio. Hajde, vazhdoj! Shkojmë për 5, 4, 3, 2... Se me nova që po fillojmë prej latës. Ja, faltese, te ima i mëni këtë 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 konferencë. Hajde, ja këtë ashtë. Për shëndetje të gjithë, atërë fanderi shumë që keni arë në këtë konferencë për shtyp, fanderi gjithë dashamirët klubit FC Lata, sot e kemi thirë këtë konferencë, i kemi dy të reja. Në ne, është rikthimi im në pozitën cilën kam qenë edhe ma herët si sekretar i klubit. Hajde, urime sa vetë. Fanderet. Dhe në ndë, e kemi prezentimin e lojtarit matri portierit ton Sabedinit. Kjo është Sabedini, kjo është bashkëlojtar jam. Edhe prej sët e tuti kjo kam qenë portier i FC Lotës. A ka luaj diku tjetër kjo? Po, ka lujt në disa ekipe në periferi të Amerikës Latinë. Që që në zunë në rrën? Që për rrën? Që shme për ki ftyrë me rrën para kamerën? Kës ka lujt kërkën heqë. Kës deri me sët u konë malë të e prit armikën. Kërë harru mi kalzu që u kry luft edhe pej luftës deri me sët u konë malë. Në sët, për fatë, ka lujt që ne pa hiri, naron me në përton e mërëf edhe une ku morë me në gjitë dërën. Kës met, kë kam u konë për tjeri i FC Lotës. Shka të folë për me nervozë, kallë zë mu në minjerje. E, këtëne, hëtë si më stani, hëtë lejmene, që të kodë, që ka të lejmene, a i kësaj dhe ti? Edhe për besej që për sëtë kjo konferencë u kry, o filazim. Tasha ne do tjetë një frym dhe një organizim, krejtë ndryshë. Nale, bëllë që legujnë, ata shionat hetë tash, hetë. Mirë pafshën, shqimin i konferencën e radhës. Hale sa betim. Gjem? Hajde ja nisëm tash qatë eksperimentin tem se e lam gjynës, hajde. E ka që avend si kalli. Koko. E, bobe qabon. Falë prej ashtë, falë koshë ka shtimi me këtyrë, din orën e ka shtimi me këtyrë? O sres, a din atë natë që këna pas me shku me marë kamionin me brunkni? Po? Tani aj tipi e ka shtimi rinduin me këtyrë pak. Bino ki këtyrë, a? Koko, original. Banë si oj vërdiq, fërmune për masë. Hëta është banë si oj vërdiq edhe fërmune për masë. Edhe ku morë, du bjenë gjitë dërin, e kam veteran. Kësë me të këftë, kë kam u konë për tjerë, i juni. Lotë, shketu në në zubë të kalëzë. Pakat, hisë, vazhdojmë.